야. Perfect, ciao. Ciao, moi, și să-i ceși. E zotin mă. Păi pe ce mi-e mier, mă lor? Ok, șef, ok. E birigheța. Po kjo ka punë të vetë, prandaj duhet të ruhet njeriu që gjithmonë ket kujdes. Në momentin që ajo mblidhet dhe bën këto gjëra, ne largohet pak më ndej, ne ket kujdes të largohet. Se kështu, kështu ndodh gjithmonë. Se kur kryen ka procesin e vet. Në cili moment se kuptoj që tash mjafton perfekt. Po te te. Po s'ka gjë, e provoj se experience për herë të parë dhe kjo. Nolli të çon. Të shkelim mbi këmbë origjinal. Po, shizë ka vërtet dobë apo. Se ardhë duke kryrë procesin e vetë. Lidha unë me rip, te kam shtetë. Tup, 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 tup. Ja kam kalu unë ripin në ngusht që mos me vizë. A, thuj Niko s'dvi dhe Niko t'a provoj. Ta bëjt dhe më thamë. O Niko, o Niko! Po hajde këtu ola të lutem! Lara, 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 është si ullet... Se duhet abim të gjithë! Lara, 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 Të lutem se duhet ta bëjmë, o vlla, hajde këtu se duhet ta bëjmë të gjithë këtë gjë. Pastaj vëmë të gjithë atje, të lutem. Të shkeli shumë i di. U vrave shumë, për zotin. Po. Të shkeli do pa. Po e shkeli jo bu i thash qohu, aq. Ka be Niko, s'ka be Niko. Valer, që do bide Niko, të lutem. E ka shkeli lopa, ka vendos në nko. Me gjithë peshin e vete? Ishe këpucën shpeta. Unë? Ishe këpucën. Qëtë? Shkeli. Më më bërë pikë skejnë ke gishtat. Aba, ba, ta i qëpër e kete. Niko me maje, kështu me maje gishtave. Se të tërhek gitarë më burë. Sa shumë e thjeshtë o Niko, ha? A, bravo, bravo. Perfekt, perfekt. Ok, ta shtë atë avashtë e unë. Perfekt, perfekt. Bravo, skuadra bluja. Shkojnë të kecë atash. Kjo është frime e grupit, bravo. Bravo, bravo, haj. Ja bje valerë. Te kecë atë shpejt, ani, haj. Të kecët, sa do bim të kecët, dhe ju shqenjë. Kecët me... A bash gishtat. Pak pret një maj. Një, dytë. A bash këmë shumë kjo më që a ka shke lopa. Qila kam? Shke më bash. Shke? Pret më së të vrasë. A bash do, një s'ka me vlenë. Bale, më do të shumë prit. Po prit, be. Më prit, shumë. Ishe që rapin. Për që këtë tja shkel më në brej nati lopës. Jo, vërës do, një s'ka më vlenë. Një kam dhejta shokë, një kam dhejta. Nuk du. Mirë, mos e shiko ty, s'ka që. Qak. Mos e shiko me qke, se nuk... Mos e shiko, të bra. A me që këta shokë të shisë. Një këtë gjo. E, da. Nisa du da shokë, një mirë që unë atë nga si fletë. Të zëmë të. Kusta? Një të më një sekundë. Ja që jo, ne pa më rakë. Puto. Si? Vërtet, se që do të bërë. Për ne po t'i fjellë dhe këto. Këra më mjellë kinë. Ok, po pyt me rase, do vëmë ty. Ku të preku më fuaj të dhëmbë, më fuaj po të dhëmbi. Të dhëmbë? Sa jo është kresore, shumë e pjesë aty. Këtu të dhëmbë? Po. Pak, fare. Këtu të dhëmbë për këtu? Jo. Jo. Të dhëmbë këtu ku po të preku? Tani këte i fillon? Po. A mund të shokim një qika të kërmës, të ka dalë gjakën e i gjëta është në tira e në tërë. Gjoma që gjako, jo, gjoma. Kjeshtë të ka shkelur, ja, jaku të ka shkelur, ja, në dritë, të ka shkelur mu këtu. E, a muna të duka. Këto është sikur zë gjishtin me derë. E ke parasysh aqës, të dorësh pak dhimin e kash, nuk e dëmtim të dhëmë, po s'keshtë të thash perfekt, të tërë, bravo, kjo ishte. Ja, që të bënde, po që më jetë. Ti është bëri lopa një... Gjithë ditën e që s'na ka dalë, ala. Bëri lopa një hapë para, se do bënde urinën, dhe atje kishte këmën, kjo i shkeli mbi këmë, kaqë. Aaa, unë thashtë të gjujti këshu, gjujti. Se unë njerë kam shpëtu. Të ka gjaku më bëjsh lopa. Po, e kam pat në ekran, bile... Hajde, futim i qikë të gjithë me stil të... Jo, le të lejë, Rikjo, vi unë, hajde. Jo, se vi, vi. Nuk ka zgjë. Pale, marrut punë? Dhe të jenim të dhja, po? Në të botë e derë? Vedim të gjithë atë shpeshke. Dhe të kështë shkelur këtu, dhe të fjenë një kocë një gjithë, se ka gjithë një pash një një kile. Ke shkela, ke gjithë. A, e kam jelë, pëse se, moli Mariana? Mariana jo. Po pëse, mo Mariana, pëse?
E vëmë që natë lartë mbarun? O Valer, që pak të lutem, ta bide Mariana. Akoma Flori është? Me mua, nuk të gjua, nuk e gjua, i tjasa të thjeshtë. Hajde, se amun. Ditea, I'm coming. Unë me vaj, me se amun, do të mundu se nuk të di. Me e bdorëm këtu. Më barovë, dhe njështë pak. Të di që për poshë. A për që që më lartë? Do presë gocën unë, dhe da drejta shisë vërë, do së përri. Shëve, Marianë, shëve. Shumë mirë, Marianë, shumë mirë, edhe pak. Këtë si shokimin e kolen që rritë të mirë, dhe. Në rrë ku që kemë. 3, 4, edhe një përfiksi. Bërë të fjesë, po fëshantarje. A do mirë, a ke që mirë që po të vazhdojnë? Po fëshantarje, vaj. Ti, që si të vjen keq, e di ku shet me, e di ku shet me shme a ku preka të të fatë. Mi, esë një qikë të keca të gjithë të keca. U sa mdi naftilon të këshu. Ishim ke keca të super, po. Sa legjen, pa dhe ne ishim këtu, po ju morëm një nga i merat, duhet vemi të gjithë. Po s'bom gjë, vetëm i pamë. Kaj. Si ajo, ne jemi të letin i botelen më gjithë. Nuk po bëm gjelo, është shpirë, duhet vemi të gjithë grupë. Po, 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 duhet jemi gjithë në përgrupë. Unë bajta loza me lozin, i thash i premtova pashaportën. E digjo, e duhet jemi të gjithë. U pamë në sy dhe tha, me po mirë që në kanë këta po ikim. Në që si kënë që ljeta, ku shti ljeta? Sepse po punon në ati me kantjerin. Po të ikim. O qili, o qili. Po të O qilë, ke për mirë lopën e ti. Jo, jo, këto kanë fritë shumë. Ku i dhe? Mos, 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 doli. Doli, ondioni, sajtë e shumë, vla, të lutë, hajta mërë. Dhe, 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 qik, dhe, nja, shumë. Dhe, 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 është e mbyllë, nuk.
Gomari uj. Kërim gomarit. Zemra ime sa të bukurje bërë. Nara, nara. Ama, gjemi je bërë ti. Nara, nara.